Dytet e fundit konfirmuan se rritja e numrit të testimeve zbulon më shumë të infektuar nga koronavirusi. Partia Demokratike po kërkon prej një muaji bërjen e testimeve masive, duke nisur nga personat e afërt të kontaktit, mjekët, forcat e sigurisë dhe ata që janë në kontakt me qytetarët në qendrat e shërbimeve tregtare. Testimi masiv është qëndrimi zyrtar që rekomandon organizata botërore e shëndetësisë dhe që mbështetet nga ekspertët e shëndetësisë. Testimi masiv na jep mundësinë të gjurmojmë rastet e dyshuara, të izolojmë virusin, ta trajtojmë në kohë dhe të shpëtojmë jetë. Cili është qëndrimi i qeverisë? Për fat keq, qeveria bën sikur nuk dëgjon. Edi Rama dhe ministri i atij shëndetësisë nuk lënë rast pa dalë në televizor, por nuk kanë thënë asnjë fjalë se sa teste kemi në dispozicion. Ne sot dim sa teste ka në dispozicion Kosova, sa ka Macedonia e Veriut, sa kanë vendet e tjera të rajonit. Dim me saksi edhe të dhënat për vendet e zhvilluara, por nuk dim sa kapacitete testuese dhe sa teste ka Shqipëria. Në vend që ky informacion të jepej që në fillim dhe të përditësohet çdo ditë, ai po trajtohet si sekret shtetëror. Çfarë sheh qeveria? Pse nuk tregohet numri në dispozicion i testeve dhe pajisjeve që bëjnë të mundur zbulimin e virusit? A ka një strategji qeveria që me numrin e ulët të testimeve të mbajë artificialisht të ulët edhe numrin e qytetarëve të prekur nga virusi? Nëse me numrin e ulët të testimeve po synohet fshehja e numrit real të personave të prekur, ky është një akt gjaftoft kriminal. Nuk është koha që Edi Rama të përdor jetën dhe shëndetin e shqiptarëve për politikë dhe as për eksperiment. Të dashur bashkëqytetar, kemi humbur shumë kohë me numrin e ulët të testimeve dhe çdo ditë që kalon mund të humbim mundësinë për të mbajtur në kontroll infektimin e popullatës. Çdo ditë që kalon do ta bënte akoma më jo efektive rritjen e numrit të testeve. Është emergjencë ndërprerja e zinxhirit të infektimit dhe se vetëm diagnostikimi i hershëm i qytetarëve të prekur është çelësi i suksesit për t'u kthyer sa më shpejt jetës normale. Partia Demokratike ripërsërit apelin për të rritur më njëherë numrin e testimeve. Gjurmimi të gjitha kontakteve të personave të konfirmuar me COVID-19 dhe testimi tyre, testimi i stafeve shëndetësore dhe punojësve të tjerë që janë në kontakt të përditshëm me qytetarët duhet të jetë prioritet. Në këtë drejtim, pushteti vendor, së bashku me institucionet e shëndetit publik në zonë apo mjekët e familjes, duhet të përfshihen në këtë gjurmim pasi janë shumë më afër qytetarëve dhe njohjet janë edhe më të mëdha. Koha nuk pret. Është koha për testim masiv, në mënyrë që sakrifica e qytetarëve të mos shkojë dëm.